A do t'ishe ndonjëherë pjesë e një reality show? Privatësia më duket që është e shejtë. Në ne, ata që futën aty janë shumë të fortë, nuk e di si ja dalë, unë s'isha mujtë kur, sepse aty një fjallë ndryshe del në publik, ndryshe është aty, ndryshe komentohesh jashtë, ndryshe mrena, do të me qenë me të vërtet bajagi i fortë për me najtë, po unë e mendoj që privatësia është shumë e shejtë. Do të thëtë nuk ka shanse? Nuk mendoj, nuk i djetë jetë asa, never say never, po. Unë me këto men që i kam, nuk do ndodhë. Po Churchilli ka thonën, vetëm i djetët nuk ndryshojnë mendime, kështu që nuk i djetë jetës. Ermal, përveç muzikës e angazhimeve të tua, e di që të pëlqen njerëz zakonisht shumë edhe udhëtimet. Edhe shpeshherë je nga ata njerëz të cilën na e telefonojmë dhe të pyesim rekomandime. Si të pëlqejnë ty pushimet edhe cila është ndoshta ai shteti në të cilin ti me të vërtet relaksohesh? Që me që jemi në verë, ndoshta ja jep edhe si ide dikuj tjetër. Po, unë normal që punoj shumë edhe mundohem edhe me gëzu shpirtin të pak, edhe normal që kom qef me shetit, me familjen kryesisht. Po nuk, s'po di, tash, unë mendoj ma mirë është kënej kana, gjithmonë se unë me thonë drejtën verës nuk është që muj me dalë shumë, se jena në punë, jena në sezon. Unë mas shumë t'i rrim për Rezovic verës, mas mirë e shfrytëzoj që atërë. Se verës është shumë frest atje dhe për mu është koha ma e mirë për me najtë malë që ajo kohë. Tash nuk po di. Cili ka qenë Tash kom qenë